Në kohë do të kalojmë në këto momente të një lajm i minutave të fundit, do shkojmë në Lezhë, do të lidhemi me kolegun ton Elvis Hila, pasi do ndalemi tek ndërtimi i kampeve, të cilat do të presin edhe migrantët e parë që pritet të mbërin gjatë kësaj periudhë kohe. Megjithatë, më shumë detaje kemi Elvis Hilën drejt për së drejti nga Lezhë. Elvis, të përshëndes, linja për ty, ndalemi pak tek gjendja në Gjadër. Ju përshëndes nga Lezhë Arbër, në fakt prej disa tësh kanë nisur punim për ngritjen e kampit të refugjatëve ose më saktë të emigrantëve që do të vinë nga vendet e treta përmes portit të Shëngjinit. Punëtorë mjete kanë zbarkuar në të prej të paktën 2 javësh në zonën e Gjadrit, ku po punohet në pastrimin dhe rehabilitimin e gjithë vendit brenda bazës ushtarake ku do ngrihen kampet e refugjatëve, e po ashtu paralelisht po punohet edhe në rrëthimin e zonës ku do të ndërtohet një mur 7 metra me qëllim që të garantohet edhe siguria e refugjatëve, pra referuar edhe atij protokollit të përcaktuar në marrëveshjen mes Shqipërisë dhe Italisë. Ndërkohë që edhe në Shëngjin po punohet për ngritjen e qendrës pritës brenda portit të Shëngjinit, është përcaktuar një vend i posaçëm pa cënuar punën e kësaj ndërmarrje, ndërkohë që ne ditën sotme kemi fokusuar disa pamje të një anije e cila siç duket po vinte nga Italia duke sjell materiale përmes detit, pra sende materiale ose më saktë mjete të rënda, materiale të tjera të cilat do të përdoren për ngritjen e qendrës e refugjatëve pikërisht në zonën e Gjadrit, por edhe në portin e Shëngjinit ku do të jetë pika e parë pritës, ku aty do të qëndrojnë në karantinë për rreth 48 orë, me pas me autobus do të transportohen drejt Gjadrit. Referuar projektit, brenda muajit maj do të përfundoj gjithçka dhe marrëveshja do të nisë të zbatohet, ku pritet që të vinë edhe grupi i parë i refugjatëve nga vendet e treta përmes portit të Shëngjinit dhe më pas do të zhvendosen në zonën e Gjadrit deri në plotësimin e dokumentave për azil, pra ato procedura që janë të përcaktuara edhe me ligj. Nga ana tjetër, kjo është një projekt që financohet nga ana e qeverisë italiane me një vlerë të konsiderueshme, por nga ana tjetër edhe pala shqiptare po i mbikëqyr punimet për zbatimin e kësaj marrëveshje që ka është më kryesorja, pra për ngritjen e infrastrukturës e cila do të jetë në funksion të kësaj marrëveshje pikërisht në zonën e Gjadrit, por edhe në Shëngjin, ku Shëngjini, pra porti i Shëngjinit, do të jetë edhe pika hyrëse për emigrantët nga vendet e treta, më pas do të zhvendosen drejt fshatit Gjadër, ku do të ngrihen edhe kampet e refugjatëve. Elvis, përsa i përket ndërtimit të kësaj qendre pritje të parë, është larg nga pjesa që zhvillohet edhe aktiviteti turistik, pra interferon apo jo? Si distancë flas. Në fakt është brenda portit të Shëngjinit ka një distancë të konsiderueshme, normalisht që do të garantohet edhe siguria dhe ata nuk do të lejohen që të ndalin nga ambientet e portit ku do të qëndrojnë në karantinë fillimisht, pra në qendrën pritëse brenda portit të Shëngjinit për 48 orë, më pas me autobus nga aty do të transportohen 35 kilometra më larg në kampet që do të ngrihen pikërisht në zonën e Gjadrit. Gjatë kësaj periudhe që prej nënshkrimit të marrë që s'ka patur disa reagime nga përfaqësues të shoqërisë civile, përfaqësues politik, por edhe sektori i turizmit, një pjesë e tyre i druhen faktit se kjo marrëveshje, pra dhe prania e refugjatëve nga vendet e treta, do të ndikojë negativisht për turizmin në zonën e Shëngjinit, pasi vetë fakti kur turistet ta mendojnë që të vinë për të pushuar, fakti është që pra nuk mund të shkojnë si pas operatorve në një zonë ku ka kampe refugjatësh, dhe kjo do të ndikoj negativisht për sektorin e turizit, por nga nga tjetër ka dhe mendime pra të operatorve të ndryshme, por kjo mbetet për të parë pra në periudhën e vazhdim, kur pritet që të njësë edhe zbatimi i kësar marrëveshje dhe kur pritet që të vinë edhe refugjatët e parë, por referuar për notime deri tanishme bëhet fjalë për një sukses të suksesshëm edhe gjatë këtij viti, pasi nga kontaktet që kemi patur me hotelerit që operojnë në zonën e Shëngjinit, pronotimet janë të konsiderueshme
që në këto momente që ne flasim dhe mund të themi se muajt kurrik dhe gusht pra janë plotësisht të prenotuar nga turistë jo vetëm nga vendi, por edhe vende të ndryshme të Europës, por edhe me gjerë, cilët do të zgjedhin Shëngjinit për të kaluar pushimet verore, por që normalisht marrveshja me Italinë ka krijuar zëra skeptik, pra të cilët i ndrojnë faktit se kjo do të ndikojë negativisht në turizëm, por siç e përmenda, edhe besi për kjo mbetet më të parë pra gjatë zbatimit të kësaj marrveshje dhe prova e parë është ky sezon turistik nëse do të ketë ndikim negativ apo jo. Mirëmbrëmje, falënderoj për gjithë detajet që përcollën në studio. Faleminderit.